Në futbol thonë se më shumë se sa loja e bukur në fund vlejnë 3 pikët, por për të grumbulluar sa më shumë të tilla, diferencën e bëjnë golat. Madje sa më shumë rrjeta të tundura të ketë në një përballje, aq edhe më tërheqëse dhe interesante bëhet loja. Në superiore gola shënuesi më i mirë deri më tani është sulmuesi i Tiranës Redon Xhixha, i cili e nisi vrullshëm kampionatin dhe ka arritur në kuotën e 10 golave, shifër e cila do të ishte shumë e lartë nëse lojtari bardhe blu do të vionte atë ecuri edhe në 4 ndeshjet e fundit. Te Partizani gola shënuesi më i mirë është Giuliano Scuca. 5 rrjetat e 24 vjeçarit kanë qenë vërtet vendimtare për ecurinë të kuqve. Ndryshe nga dy skuadrat e kryeqytetit, Te Vllaznia Bomberi vjen nga mesfusha. Herald Marku me 4 golat e tij ka marrë përdore kuq e blut, një futbollist që përveç se asiston shumë për shokët, depërton përpara dhe jep zgjidhje shumë situatave. Karimanovic dhe Nonato te skuadra Erzenit janë dy lojtarë që kanë numrin më të lartë të golave përkatësisht nga tre secili. Njëri mesfushor dhe tjetri sulmues është pikërisht kjo dyshe që ka mbuluar gabimet në dy takimet e fundit të shijakasve, duke i dhënë të paktën një pikë skuadrës. Vendimtari tek Gnadia është kongolezi 32 vjeçar. Delarsh shihet si njeriu i cili do i udhëheqë rrogozhinasit drejt triumfeve, deri më tani ka shënuar 3 gola. Laçi varet shumë nga mentor Mazrekaj, diçka të tillë ka thënë edhe vetë trajneri Dejan Vukicevic. 33 vjeçari është gola shënuesi më i mirë te kurbinasit dhe gjithmonë kujdeset që ato të tia të jenë perla. Ai është një pikë referimi dhe padyshim lideri i kësaj skuadre me 3 rrjeta. Te Kastrioti sulmuesi vrastar është Gabriel Morbek. Braziliani ka shënuar 3 herë pas 11 javësh kampionat, dy të tillë madje i shënoi në ndeshjen e parafundit atë ndaj Bylisit. Sa i përket skuadrës ballqiote, beje një mjaft mirë këtë ambient pasi nigeriani po luan sezonin e tij të pestë. Kjo e ka ndihmuar që edhe këtë sezon elitën e futbollit shqiptar të bëjë një paraqitje mjaft pozitive, por ende skuadra e Bellajt nuk e ka një bomber pasi 23 vjeçari ka shënuar 3 herë Ajsa edhe Kaçorri. Kuksi është skuadra ku asnjë deri më tani nuk e ka bërë diferencën brenda grupit. Basha, Barbosa, Daci dhe Zivkovic kanë shënuar nga 2 herë secili, ndërsa për Teutën bomberin po e bën një mbrojtës edhe pse me vetëm 2 gola. Jasgji po tregon dita ditës që është një lojtar vendimtar për djemtë e detit dhe shumë premtues.